të nderuar të shikues, mirë se erdhët në një edicion tjetër të emisionit Bashkimi Evropian dhe ne. Sot ne kemi vendosur të trajtojmë një temë mjaft sensitive, mjaft e paprekur dhe gjithashtu mjaft shumë pak e diskutuar në mesin e njerëzve dhe shumë pak e trajtuar në nivelin që duhet jetë dhe adekuat nga ana e institucioneve. Flasim për dhunën në familje. Fenomeni dhuna në familje ekziston që kur ka filluar të ekziston njerëzimi. Mirë po, aplikimi i kornizës ligjore dhe mbrojtja ligjore viktimave të dhunës në familje gjithashtu ka nisur shumë më vonë, si në nivel kombëtar, po ashtu edhe në nivel ndërkombëtar. Ne sot do të flasim për aplikimin e ligjeve në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian, gjithsisht përputhjen e ligjeve me Konventën e Stambollit. Se si është zhvilluar korniza ligjore në përputhje me standardet evropiane, gjithsesi me Konventën e Stambollit, sot kemi veçuar të flasim me profesoreshën universitare Vedira Tkoceri, e cila njëkohësisht është edhe autore e librit Dhuna në familje nga prizmi së drejtës. Flasim për dhunën në familje dhe implementimin e ligjeve. Mirëserdhët në emisionin tonë. Shëndetje, faleminderit për ftesën, mirëserdhët. Unë e bërë një hyrje të gjithasaj se tëri dikun nga vitin 2004 nuk ka pas ndo një përkurniz ligjore cilin ka mbrojtur viktimat e dhunës, apo jo? Po. Si ka evoluar ajo pasqyrë, si ka evoluar e gjithë përkurniza ligjore për gjatë viteve në pikat e shkurtra në përputhje me standardet evropiane gjithësisht me Konventën e Stambollit? Po, është fakt që në vendin tonë, deri në vitin 2004, nuk ka pasur asnjë dispozit ligjore, juridike, që ka regulluar fenomenin e dhunës në familje, apo ka inkriminuar si vepër penale veprimet që lidhen me dhunën në familje. Në vitin 2004 kemi ndryshimin e parë në ligjin për familje, ku u inkorporua një kapitull i veçantë që regulonte ose parashitë këtë problematikë. Sa i përket historikut, ndryshimet të tjera edhe më të rëndësishme ishin në vitin 2006 dhe 2008, ku më shumë kishte të bënte me ndryshimet në kodin penal, në politikën represive, ose ndëshkuese për kryerësit e kësaj forme të dhunës, për të kulmuar në vitin 2014 me miratimin e ligjit të veçantë për dhunën në familje, i cili filloi do të hyri në fuqi nga 1 janari i vitit 2015. Ky ligj ishte në fuqi deri në vitin 2021, që u shfuqizua nga ligji pësues për dhunën ndaj grave dhe dhunën në familje, i cili u miratua pikërisht për të harmonizuar legjislacionin tonë me Konventën e Stambollit, Konventën e Këshillit të Evropës për parandalimin dhe luftimin e dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje, pra e njohur si Konventa e Stambollit, si një kërkesë do të thotë që ligji të jetë i harmonizuar në mënyrë të plotë me këtë konvent. Do doja pak të flasim për dhunën në familje si duburi negative, si fenomen mjaft shqetësues, por në aspektin juridik, si definohet ajo, dhe sa është e rrezikshme vetë dhuna në familje? Çfarë pasojë është si? Dhuna në familje, si edhe çdo formë e dhunës, pra nuk dallon nga forma e dhunës që është në sferën publike, do të kisha thonë, pavarësisht se dhuna në familje karakteristikë ka atë që ndonë brenda ambienteve familjare, brenda asaj privatsisë familjare, mirë po rrezikshmëria e saj është shumë e lartë, duke marë parasysh se shpeshherë edhe këtu kulmon ose mund të përfundoj me viktimat edhe të vrara. Pasojat janë nga më të ndryshmet, pasoja fizike, psikike, të shëndetit, psikofizike, kështu me radhë. Legjislacioni jonë njef dhunën në familje, definon edhe në ligj, edhe në kodin penal. Të dyja këto definime juridike janë shumë të ngjashme njëri me tjetrin dhe sa i përket elementeve të cilat e përbëjnë këtë definim, mund të them se në legjislacionin ton, veçanërisht pas ndryshimeve të fundit, njihen të gjitha format e dhunës në familje, pra dhunë familje është çdo forme keqtrajtimit, maltretimit, ofendimit,
pra dhuna fizike, dhuna psikike, madje dhe dhuna ekonomike me ndryshimet e fundit. Madje është inkriminuar edhe frika, ndjesia, do thot, që viktima mund të ketë për të viktimizuar, do thot, nga dhunuesi në këtë rast, edhe janë të përfshirë të gjithë antarët e familjes, pra personat të cilët mund të paraqiten si viktima, pra dhuna në familje mund të ndohë ndaj bashkëshortit, bashkëshortet, ish bashkëshortëve, personave që kanë jetuar, do thot ose kam fëmijë të përbashkët, ndaj prindërve dhe ndaj fëmijëve. Do doja pak të ndalem tek numra shqetësues të cilat evidentohen, paraqiten për media të caktuara dhe kemi një numër i cili themi se është shqetësues. Mirë po në prapavije dimi se numrat ndoshta dhe janë më të lartë, duke qenë dëshmitar të kohës. Shpeshherë dhuna në familje qonë edhe në femicid, atë që e përmendëm. Këtu duhet teksuar se 80% e viktimave të dhunës në familje janë vajza dhe gra, se dhunë ka dhe ndaj burave, mirë po në përqindje të madhe dhe risa flasim për një grup të caktuar. Më shqetësues mbetet fakti se viktimat një nuk e identifikojnë dhunën, nuk din të ndajnë se cila është dhunë, dhe gjithashtu nuk e paraqesin. Pse ndodhë kjo? Numrat janë shqetësues, veçanërisht ne penalistët kemi një frazë që përdorim, numrin e errët të kriminalitetit. Numri i errët i kriminalitetit është ai numër i rasteve të cilat ekzistojnë në realitet, në praktikë, por nuk janë të denoncuara në organet e rendit. Pra, është ai terri që i bën, do të thotë, këto vepra të jenë edhe pak më të rrezikshme. Dhe pikrisht e dhuna në familje, numri i errët i kësaj forme të dhunës është shumë i lartë, pra kemi raste që nuk denoncohen apo nuk raportohen. E përmendem, arsyet janë nga më të ndryshmet, dhe arsyet shpesh herë lidhen edhe me kategorinë e viktimave. Besoj që e përmendëm se përveç vajzave dhe grave, që si pas të gjitha statistikave, qoftë institucionale ose qoftë hulumtimeve jo vetëm në vendin tonë, por edhe në botë, i takojnë do të thotë numri më i madh i viktimave, pra vajzave dhe grave. Pastaj në kategorinë e dytë janë fëmijët, pastaj janë prindrit e moshuar dhe janë edhe burrat që absolutisht nuk përjashtohen si viktima të dhunës në familje. Dëshkaqet që mund të qonin këto kategori në mos raportim, mos denoncim ose edhe mos njohje të dhunës mund t'jenë të ndryshme, varsisht edhe nga viktimat. Do të filloj për shembull nga burrat, pse nuk e kishin denoncu burrat dhunën në familje, është për shkak të mendësis edhe asaj se burrat konsiderojnë se do të talleshin, nuk do të mereshin seriosisht, ose se nuk është dhuna në familje, do thot nga antarët e familjes, është diçka e pa akceptueshme për shoqërinë që mund të ndonë ndaj një burri. Dhe kjo e bën që shpesh herë shumë viktima, do thot edhe të mos e raportojnë, edhe të mos e njohin do shta edhe dhunën në familje ndaj tyre, cila do formë qoftë. Dhe është evidente që ndo shta vërtet burrat për shkak të fizionomisë, themi fizike, nuk janë viktima të dhunës fizike, por çdo mend se mund të jenë viktima për shembull të dhunës psikike dhe në numër të madh janë viktima të dhunës psikike. Nëse marrim për shembull fëmijët, varësisht nga mosha ta shpesh herë edhe nuk e din që janë viktima të dhunës në familje. Fëmijët në të shumë të në rasteve viktimizohen, dhunohen nga vetë prinderit, dhe duke pasat relacionin fëmi-prinder, fëmijët asnjerë nuk marin hapin që të denoncojnë prindin e tyre, sepse kjo do të tonte të largohen nga prindi i tyre dhe kjo e bën shumë të dhimbshme si raport dhe si rast. E njëjtë është edhe për prindrit e moshuar. Te prindrit e moshuar si dhunues zakonisht paraqiten bijtë e tyre, do thot djali, vajza, po dhe antarët e tjerë të familjes së ngushtë. Dhe pikrisht për shkak të këtij raporti sentimental, emocional me viktimën, me kryerjen në këtë rast, shpesh herë edhe prindrit e moshuar dhe të paaft, ndoshta që të kujdesen vetë për vetveten, janë në mëshirën e këtyre individëve, edhe pse përjetojnë dhunë të njëjtën, do thot nuk e denoncojnë. Ndërkaq të gratë dhe të vajzat, realisht këtu kemi më shumë arsye, do të kisha thënë, por ajo që do të kisha dashur ta veçoj në mënyrë specifike, konsideroj se është pavarësia ekonomike, përkatësisht mos pavarësia ekonomike, papunësimi grave, por edhe ajo që nuk paraqitet si trashëgimtare, do të pronave, pra nuk ka një pavarësi ekonomike që do t'ju mundësonte atyre në rastet kur janë viktima të dhunës në familje, të mund të denoncojnë edhe të mund të
të largohen nga ai raport dhunues. Dhuna familje kemi në të gjitha vendet e botës. Është alarmuese dhe të thotë është shqetësuese për hapja e këtij fenomeni. Mirë po, megjithatë, këtu po flasim për mënyrën se si veprojnë viktimat, mundësitë që kanë viktimat të veprojnë. Kjo absolutisht nuk do të thotë se gratë të cilat janë të pavarura ekonomikisht, janë të punësuara, të arsimuara, nuk përjetojnë dhunë, absolutisht jo. Edhe nuk do të thotë se nuk e lëshojnë atë lidhje dhunuese, aty mund të jetë ndonjë arsye tjetër, mirë po ajo çfarë në të shumtën e rasteve, veçanërisht në këto troje tona do të kisha thonë vërehet, është pikrisht mungesa e një mbështetjeje financiare, vetanake fillimisht, po pastaj edhe nga ana e shtetit. Edhe në vende tjera evropiane, ndoshta më të zhvilluara, edhe atje kemi gra të papuna, mirë po në momentin që ato viktimizohen dhe denoncojnë, marrin një mbështetje shumë të fuqishme nga ana e shtetit dhe ato nuk frigohen sa do të mund t'ja dalin të vetme ose bashkë me fëmijët nëse largohen prej një lidhje të tillë abuzuese dhe këtu qëndron ndoshta edhe ai dallimi dhe ajo sfera në të cilën besoj se ne duhet të punojmë pak më shumë si shoqëri dhe si shtet. Ndoshta edhe dedikohen gratë, vajzat në përgjithësi, apo të flas më shumë në fokusin në shoqërin ton, marrjen e pronën, pse nuk është tu. Absolutisht, kjo është një ndër problematikat kryesore do të kisha thënë në shoqërin ton dhe është për keqardhje. Absolutisht është një drejtë absolute si e një djali ashtu edhe një vajze që të trashëgon. Dhe gjinia nuk ka të bëjë, do të thotë, absolutisht me të drejtën e trashëgimisë. Unë do të shkëputeshim për një qas, për ndjekur një kronik, e cila ka të bëjë me një analist që ka realizuar rjeti nacional kundër dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje, në bazë të metodologjisë për veprimin, se si është implementuar, apo planit nacional dhe aksional, cili ka qenë 5 vjeçar, ku është nxjerr, janë nxjerr të gjitha sfidat, ngjecjet, përparësitë në implementimin apo jetësimin e ligjeve në përputhje me Konventën e Stambollit brenda institucioneve publike. Me ratifikimin e Konventës së Stambollit në vitin 2017, vendi ynë ka marrë përgjegjësinë e detyrës për siguruar, mbrojtur, parandaluar dhe avancuar nivelin e mbrojtjes për gratë dhe vajzat, sidomos viktimat e dhunës në familje. Në periudhën nga viti 2018 deri në vitin 2023, është hartuar dhe miratuar një plan kombëtar i veprimit gjatë të cilit çdo institucion ka angazhuar veten për zbatimin e veprimeve në përputhje me tre qëllimet kryesore të tij, duke përfshirë zbatimin dhe respektimin e ligjeve, mbrojtjen e viktimave dhe ndërmarrjen e aktiviteteve për parandalimin e dhunës në familje. Rrjeti kombëtar kundër dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje ka ndjekur me kujdes punën e institucioneve, përfshirë organizatat joqeveritare dhe në dhjetor të vitit 2023 ka prezentuar raport të përgjithshëm që pasqyron progresin dhe sfida gjatë këtyre 5 viteve. Nacionalnjot akcijski plan za sprovedovanje në Istambulskata konvekt. Plani Nacional Aksional për implementimin e Konventës së Stambollit është një dokument qeveritar i cili ka përfshirë tre qëllime kryesore. E para është në aspekt legislativ që të adaptohet me standardet evropiane, e dyta është mbrojtja si një nga çështjet kruciale, çka në fakt ofron shtetit që të mbrohet një viktimë dhunës në familje ose viktime dhunës në bazë gjinore. Dhe e treta që luan një rol të madh e që është një sistem paralel që duhet të zhvillohet në vazhdimësi, është parandalimi. Aktiviteti kyç është parandalimi i cili nuk përmbante vetëm fushata në nivel të vendit nëpërmjet mediave dhe rrjeteve sociale, po përfshin edhe një numër të madh të trajnimeve profesionale për të gjithë ata që punojnë ose mund të vinë në kontakt të drejtpërdrejt me viktimat e dhunës në familje ose dhunës në bazë gjinore. Këto trajnime nuk janë të orientuara vetëm për të punësuarit në qendrat të punës sociale ose zyrtarët policor, të cilët siç e dim janë në linjën e parë kur denoncohet një rast i dhunës në familje, por ato i përfshin edhe mësimdhënësit, profesorët, të punësuarit në institucionet parashkollore, mjekët dhe gjithë profesionistët relevant që punojnë me klient dhe që mund të bien në kontakt me ndonjë viktimë të dhunës. Rezultatet nga monitorimi ishin poshtë lartë shumë të ulta në aspekt të realizimit të aktiviteteve nga ana e institucioneve relevante, thonë nga kjo organizat. Mal na predokimovo zakonskata regulativa.
Ka përmirësim në aspektin e regulativës ligjore, me sillje të ligjit për parandalim dhe mbrojtje nga dhuna ndaj grave dhe dhuna në familje, i cili nuk është i kompletuar që të implementohet në mënyrë të drejtë. Shohim se kemi shkuar një hap pasi që një nga ligjet kyç garanton mbrojtjen e graves si dhe mundësinë e avancimit të drejtave të saj. Ligji për barazi gjinore akoma nuk është miratuar dhe nuk di çfarë indicie ka që të miratohet. Nga raporti nxjerr prej analizës së monitorimit vërehet pak progres në përmirësimin dhe adaptimin e kornizës ligjore, por ajo që mbetet shqetësuese janë të dhënat në aspekt të mbrojtjes së viktimave dhe aktivitete të pakta në drejtim të parandalimit të dhunës ndaj grave dhe vajzave, gjithsesi dhunës në familje. Me tekst të veçantë kur bëhet fjalë për kategori me status socioekonomik më të ulët apo grupet e marginalizuara. Një nga problemet e problemi e prevencia të kështu viki pretkona spumnav. Një nga problemet kryesore është parandalimi ku janë zhvilluar më së paku aktivitete. Ministria e Punës dhe Politikës Sociale, së bashku me Ministrinë e Arsimit, ende nuk kanë sjellur modelet në bazë të cilave do të punojnë profesionistët se si ta identifikojnë dhunën, si të veprojnë në rastet të denoncimit dhe çka do të thotë dhuna në bazë gjinore dhe dhuna në familje. Në aspekt të mbrojtjes, ka një numër të caktuar të shërbimeve që ofrojnë ndihmë dhe mbrojtje për viktimat, por në bazë të punës tonë dhe organizatave të tjera, shumë nga ato janë jo funksionale, si për hapësirë, po ashtu edhe për aspekt të kuadrit dhe kjo paraqet problem të madh. Këtë duhet të theksoj programin për reintegrimin i cili është shumë i rëndësishëm, sepse përfshin pak nga mbrojtja e viktimave të dhunës dhe do ju mundsoj kushte më të mira për strehim dhe ofrimin e trajtimeve që të janë të gatshëm të marrin pjesë aktive në tregun e punës. Sfida më e kompleksuar është se ky plan aksional nacional nuk ka pasur implikime direkte buxhetore se cili institucion sa mjete duhet të ndaj. Në bazë të pasqyrës se cila shfaq se cili është prioriteti i shtetit kundër dhunës ndaj grave apo dhunës në familje, duket në mënyrë të teksuar mos zbatimi i planit nacional aksional në përputhje me konventën e Stambollit në më shumë institucione, ndërsa në nivel lokal nga gjithsej 81 komuna, 25 prej tyre kanë zbatuar planin, ndërsa 41 komuna nuk kanë zbatuar pjesë të aktiviteteve për implementimin e një objektivi strategjik. Një komunë ka përgjigje jo të plot, ndërsa 14 komuna nuk kanë përgjigje. Nga Rrjeti Nacional kundër dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje thonë se tani bëhet gati një strategji në përputhje me ligjin për parandalimin dhe mbrojtje nga dhuna ndaj grave, e cila është 8 vjeçare. Por të gjitha ligjet dhe dokumentet tjera duhet të jetësohen nga ana institucioneve për të marrë peshën e tyre, dhe kjo çështje nuk duhet të jetë prioritet vetëm i institucioneve në veçanti, por qeverisë dhe shtetit. Pasë saj të cilën e dëgjuam, do të them kemi ngjecje në ndërveprimin institucional dhe gjithashtu vërehet edhe aktivitete shumë të pakta në mbrojtjen e viktimave dhe parandalimin e dhunës. Si mendoni ju, a ka ndërveprim institucional? A kemi institucione funksionale të cilat mbrojnë viktimën ose veprojnë në punojnë në parandalimin e dhunës? Aspekti institucional është ana tjetër e medaljes, do të kisha thënë. Pra, nëse kemi aspektin ligjor në njërën anë, pa dyshim që implementimin institucional të këtyre normave ligjore, ligjit edhe kodit penal, janë institucionat ato të cilat duhet të vënë në praktikë dhe realisht, kjo është çështja dhe thelbi kryesori krejt kësaj problematike, duke qënë se unë konsideroj se në aspektin ligjor kemi bërë mjaftueshëm. Do thot, kemi harmonizuar, donse, do thot, për një periudhë pak më gjatë kohore, në arsdasht pak më shumë kohë pas ratifikimit dhe nënshkrimit të konventës së Stambollit që të vim deri te zgjidhjet ligjore që i kemi bërë tani, mirë po me gjitha të në aspektin ligjor kemi përmbushur të gjitha ato kërkesat dhe nevojat duke inkriminuar ndoshta edhe femicidin, duke inkriminuar edhe një vepër penale që ndoshta nuk na shërben as pak ose është një praktikë që nuk zbatohet në vendin dhe në rajonin tonë siç është gjumtimi i organit gjenital te vajzat, mirë po me gjitha të ne kemi si vepër penale duke qenë një kërkesë permanente do thotë dhe një shtys nga vet obligimet që dalin nga konventa e Stambollit. Mirë po tradicionalisht problemin e kemi pas me institucionet dhe me trajtimin e dhunës në familje nga vet institucionet, përkatësisht nga bartësit e këtyre institucioneve, duke filluar nga policia që ne në aspektin teorik policisi themi janë ata të cilët janë në vijën e parë të frontit në luftë kundër krimit. Dhe duke qenë se dhuna në familje është një krim që duhet të trajtohet me një seriozitet, po aq
të madhë sa dhe krimi që ndodhë në publik, konsideroj se këtu kemi pak një ngecje. Ende kemi ato mendimet se dhuna në familje është çështje private, se dhuna në familje duhet të zgjidhet në brenda mureve familjare, ose se familja vetë duhet të atë i kaloj problemin, kërkohen alternativa për të shmangur do të rrugën ligjore dhe kjo nuk është në regull. Shpesher, kjo pasaj vazhdon edhe në prokurori, po edhe në gjykat, duke qënë se këto raste nuk, konsideroj se nuk trajtohen me seriozitetin e duhur, dhe kjo len hapsirë që shpesher do të edhe viktimat të dekurajohen të denoncojnë rastin, duke qënë se besimin në institucione bie, dhe kjo i shtyn pasaj viktimat që të mos kërkojnë ndihmën e duhur, dhe shpesher dhuna eskalon edhe shkon në formën dështa dhe më të rëndë me humbje jetë, dhe pastaj pasit ndodhin rastet e tila, atëherë fillojmë edhe shkruajmë, trumbetojmë, flasim gjithë se pse ndodhi, si ndodhi, ku ishte faji, pse nuk u parandalua, pse nuk u veprua. Institucionave ju takon bara kryesore për të luftuar edhe për të parandaluar këtë formë të kriminalitetit, këtë dhunë. Me gjitha të dhe të gjithë ne si shoqëri mund të japim një kontribut shumë të madhë për të parandaluar dhunën në familje. Mediat, pa dyshim, kanë rol kyç me emisionet informatat të cilat i japin, dhe unë përgëzoj mediat të cilat flasin këto tema edhe jashtë atyre 16 ditëve të aktivizmit të kundërdhunës ndaj grave, sepse janë tema të përdiqme të cilat ko pas kohë duhet të silen dhe tëtë në kujtesën e njerëzve, sepse pavarësisht se konsideroj shumica e shoqërisë sonë jemi të prekupuar me politikën, me gjitha të jeta reale vazhdon dhe kemi shumë viktimat të heshturat të cilat pësojnë brenda atyre ambienteve që duhet jenë shumë sigurta për to. Pasaj duhet bëjnë edhe institucionet arsimore përfshir edhe shkolla, duhet kësha thëmë prej shkollës filore, shkollat e mesme kështu me rad, duhet të përfshir në kurikulat e tyre tema ose lënd, ose një tem të paktën që të edukojnë nxënësit për dhunën në familje. Nxënësit duhet të edukohen për dhunën që mund të kryet ndaj tyre si viktima. Kjo është një praktik e gjërë në vendet evropiane, do të ku mësuesit ju flasin nxënësve në shkolla për dhunën, dhe besoj shpeshere kemi dëgjuar edhe në biseda të lira me bashkat dhetarët, se si atje do të trajtimin dhe i fëmijës duhet tjetë shumë korekt për shkak të asaj se fëmija pasaj nesër do të tregoj në shkollë, dhe se shkolla me njëherë në kompetencë shkollës bashkë me institucionet e tjera do tjetë ndërmarja e masave ndaj prinderve, ose sjellja e prindit ndaj fëmijut në publik, që po ashtu është e dënueshme, ose ajo se sa të vetëdijshëm janë fëmijët, për shembull, në një shtëpi kur dëgjojnë se një fëmijë dhunohet dhe vetëdija e tyre e lartë për të raportuar më njëherë dhe të denoncuar rastin, ndërkaq kjo praktikë të neve do thot është e mangët, kemi pa edhe shpeshherë ato eksperimentet sociale, apo kur ndodh një dhunë brenda një çifti, themi në publik, diku jashtë, edhe se si të rrallë janë ata të cilët ndërhyjnë, sepse kjo konsiderohet si diçka që është në brenda çiftit, është private, dhe pavarësisht se është diçka shumë e dëmshme, rrezikshme, të tjerët nuk e konsiderojnë se duhet të ndërhyjnë, ose nuk i ndërhyjnë një nane që dhunon një fëmijë, ose një babe që dhunon një fëmijë, ose një fëmijë që dhunon një nanë. Pra këto janë raste, përderisa kemi këtë mendësinë se kjo është diçka private, kjo është diçka që neve nuk na tangon, se ne nuk duhet të ndërhyjmë, nuk duhet të flasim, mendoj se do t'i kemi këto probleme. Prandaj duhet prej shkollës të fillohet të flitet me fëmijët, në shkollë të mesme po ashtu të flitet do të thotë me të rinjt dhe sjelljen e tyre ndoshta, po edhe të merret çembulli universitetit tonë, i cili fakulteti juridik ka vite që në plan programin e tij ka një lanc zgjedhore që quhet dhuna në familje, dhe pikërisht gjeneratat e reja do të thotë edukohen jo vetëm në aspektin juridik, por në aspektin e përgjithshëm për këtë problematik, me shpresë që secili prej tyre nesër kur të zë pozitën e një prokurori, një polici, një gjykatësi, të mund ta trajtoj drejt dhe si duhet këtë problematik. Të ndajem pak nga problematikat institucionale. Duhet të flasim pak për kodin penal. Vazhdimisht flasim për ndryshime. Gjithashtu edhe implementimin e ligjeve në përputhje me konventën e Stambollit. Mirë po, jo çdo kush, apo për qytetarët që tjetë pak më e thjeshtë, të doja të dim cilat kanë qenë ato ndryshime dhe plotësime në përputhje me konventën e Stambollit, të cilat janë tani në kodin.
Ndryshimet e fundit dhe më të rëndësishme në këtë drejtim janë nga viti, nga shkurti viti 2023, pra vitin që sa po lam pas, edhe këtu u bë, do thot, një, kjo çështje, kjo temë u trajtua bukur mirë në kodin penal, duke ashpërsuar disa dënime, duke inkorporuar disa vepra të reja penale, ajo çfarë, sepse në këtë formë, përveç dhunës në familje, rëndësi të veçantë ju kushtua dhe dhunës në bazë gjinore, e që është edhe një ndër kërkesat e konventës së Stambollit. Në këtë frymë është vepra e re penale, për shembull për ndjekja, në gjuhën angleze është pak më e njohur stalking, për ndjekja e cila është definuar si vepër që mund të kryhet edhe në jetën reale, po edhe në jetën virtuale, pra problemet që veç kanë filluar të shfaqen për shkak të përdorimit të teknologjisë, rrjeteve sociale dhe krejt asaj pjese të cilët, pjese së cilës besoj jemi se cili prej nesh, edhe kjo është një hap do të shumë i rëndësishëm dhe i madhë në mbrojtje të viktimave të cilat kanë qenë të shumëta, të shpeshta, duke qenë se para një tastier ose një telefonit të menqur, të gjithë kanë konsideruar se kanë atë të drejtën të ngacmojnë, të përndjekin dhe ndoshta të shantazhojnë dikë tjetër, veçanërisht në bazë gjinore, dhe tash e tutje kjo është vepër penale dhe të gjithë ata të cilët do të viktimizohen nga veprimet e këtilla, kanë të drejtë do të ta mund ta denoncojnë të njëjtën dhe të ndërmerren hapa ligjor kundër këtyre personave. E përmenda pak më herët vepër tjetër penale, duke qenë se është një praktikë e rrezikshme për shëndetin e vajzave, gjumtimi i organit gjenital femëror, që është një praktikë kryesisht në vendet afrikane ndaj fëmijëve femër. Mirë po, megjithatë do thotë praktikë shumë e rrezikshme që duhet të vijë fundi, prandaj edhe shtetet të cilat kanë ratifikuar konventën e Stambollit kryesisht e kanë në legjislacion, por që nuk besoj se është një praktikë që është në rrethin ton ose në trojet tona. Ngacmimi seksual, përveç dhunimit kemi ngacmimin seksual, do të si vepër të veçantë penale, disa ndryshime të abuzimit seksual ndaj fëmijëve, do të është rrit mosha, tashmë nuk është 14 vjeç siç ishte deri më tani, është 15, vepra penale është ridefinuar edhe është munduar të ketë sa më pak zbrastira juridike duke i përfshirë të gjitha ato mënyrat në të cilat mund të ndodhë abuzimi seksual të fëmijët. Si dhe më e rëndësishmja do të është të vrasja është vënë edhe një nështes ku dënon të gjitha ta të cilët do të kryen vrasje ndaj një gruaje ose një vajze duke ushtruar dhunë në bazë gjinore, pra dënuat më ashpër edhe në mënyrë të veçantë dhe kritikët këtë e quajnë do të si femicid, si inkriminimi i femicidit në legislacionin tonë. Folim për përparësi, do të të flasim një simbolike me mboshuaqa në ligje të cila duhet të përmbushen dhe të plotësohen për të arritur në nivele të dëshiruara, mos themi në ato të cilat ne i duam. Do të shtoni diçka në pjesën e plotësimit apo mboshllëqeve të cilat? Deri në shkurt të vitit 2023 kemi pas shumë mboshllëqe, femicidi, përndjekja, do thot krejt këto që u përmendën. Në aspektin ligjor, konsideroj se jemi do të gogja mirë të mbuluar. Mirë po, ajo që farë mua realisht më shqetson më shumë është se nuk është hera e parë, ose nuk është rasti vetëm rastet e dhunës në familje, ose çështje e dhunës në familje, ku shteti jonë do të merë hapa dhe inkriminon, regulon në mënyrë ligjore një çështje, mirë po pastaj të ngecë në implementimin ose në qëndrimin bas këtyre problematikave. Mbetë të shojmë, duke qënë se për shambull vepra penale për ndjekje së shumë specifike dhe është gogja e vështirë që të dëshmohet, kërkohet një punë gogja e madhe e institucioneve, në këtë rast do të kisha thënë një prokurori publik, e tash sa ka vullnet ai prokuror publik të shkoj çështjes deri në fund dhe të dëshmoj se ka pas për shembull një përndjekje ose një gjykatës i cili do të gjykoj dikë se ka përndjek dikë tjetër, ose do të thotë këto vepra tjera ngacmimi seksual kështu me radhë që janë pak më problematike dhe më specifike për të dëshmuar, këtu padyshim duhet një punë, do të thotë prej organeve të rendit të policisë e deri te gjykata, një punë pak më e veçantë, e zakonisht kur duhet punë pak më shumë këtu
të sikur ngecim, sikur stagnojmë, sikur nuk kemi vullnet të qojmë deri në fund, dhe pasaj kjo e ka atë efektin e vetë që dekurajon viktimat, edhe kur shihet një ras, 2-3 që po dështojnë ose nuk ka pas progres në atë drejtim, atëherë edhe viktimat dekurajon dhe do të mbetet diçka që është në letër, po që asë njëherë nuk gjenë zbatim në praktik. Edhe pse urojt mos jetë kështu rasi. Tash të fundi. Punë e media të përmendur, dhe pjesën e zhvillimit teknologjike, cila është sa ka përparësi dhe sa ai gjithashtu ka edhe mangësit të cilat na i sjell. Këtu është evidente ajo që i ndalë viktimat të paraqesin dhunës për shkak të gjuhës së urrejtjes, e cila pason në komente të ndryshme. Gjithashtu e përmendur të dhe media, tema të cilat bëhen ndoshta tituj sensacional që të rjeqin gjuhë të urrejtjes. Si veprohet në bazë të ligjit, ku identifikohet se ka ekziston gjuhë e urrejtjes? Kjo është një problematik e kohës në cilën po jetojmë, edhe fatkeqësisht është e përhapur dhe shfaqur shumë. Ndonjëherë është edhe e frikshme. Ndonjëherë do të thotë pasojat të cilat i ka jo vetëm rastit që ka ndodhur, por ajo që ndodh pas publikimit të rastit janë të frikshme. Janë të frikshme për viktimat, për familjet e tyre, po edhe për kryerësit në këtë rast, duke qenë se mediat sociale nuk ka një kontroll, përkatësisht nuk ka një kontroll të asaj se çfarë shkruhet ose çfarë thuhet. Kemi pas disa iniciativa deri më tani të denoncimeve, qoftë të komentuesve, atë cilët kanë kërcënuar, ka pas gjuhë të urrejtjes, e kështu me radhë, mirë po me gjithë atë do të thotë ende nuk është bërë mjaftushëm që se cili të ketë atë kujdesin e shtuar kur të merë me komentu ose të shkruaj diçka të jep një opinion për një çështje të caktuar, e veçanërisht në rastet që kanë të bëjnë do të thotë me dhunën në familje, rastet të cilat bëhen publike në mediat, po këtu janë edhe rastet të tjera, për shembull abuzimet e ndryshme seksuale, vetvrasjet e kështu me radhë, dhe fatkeqësia është që mediat, tash e themi gjithë, do të thotë për shkak të përfitimeve nashta financiare, për shkak të mungesës e një etike, një profesionalizmi, merren gjatë me viktimat, sidomos kur është një rast pak më i rëndë, e që zgjon interes te njerëzit, merren gjatë me rastin, merren shumë me viktimën, veçanërisht po edhe me kryerësin, dhe ndonjëherë japin edhe informata ose lajme të cilat edhe as pak nuk kanë rëndësi ose nuk përqojnë as një mesaj të mirë do thotë të njerëzit, por këtë e bëjmë për qëllimet të tjera të cilat jo të gjithë njerëzit kanë kapacitetin dhe të kisha thonë që ta kuptojnë këtë dhe shpeshherë ndikohen edhe pastaj marrin qëndrime dhe qasje të caktuara dhe në jetën reale ndaj problematikave të ngjashme. Prandaj do thot, po na kemi do të gjuha e urrejtjes, kemi në kodin penal, mi po me gjitha të praktika gjyqësore stagnon edhe këtu do thot në drejtim të ndëshkimit të këtyre rasteve. Unë shpresoj se në bisedën tjetër do të kemi një pasqyrë pak më pozitive dhe do të flasim për gjëra më shumë pozitive dhe negative. Unë të falenderoj që ishe pjesë e emisionit tonë dhe në mënyrë të saktë dhe një pasqyrë pak a shumë për qytetarët në lidhje me ata se si definohet dhuna në familje, si trajtohen rastet e tilla dhe çka duhet të bëjmë në atë. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit.